Po, në Barcelon, falë, thëmë vetëm diçka, në Barcelon, gjëja që vura re në tre ditë, pa fund shqiptar. Dhe më thënë, në gjdo muze... Të martuar apo beqar? O, beqar, besoj, i kise rrëtë rrotu. I kise në përklade. Në qeshë, më të partë i gjaga në lokale, po, në gjdo vënd, në gjdo rrugit, të themi, i flisë një shqip dhe dëgjohet të tjerë që... Flisë një shqip. Edhe të përshëndesin, pasaj. Jemi më shumë se 3 milion, kjo është sigur. Shumë shqiptar, Barcelon.